Gruaja e artistit të ndjerë Shpat Kasapi, Selvia Kasapi, nga ndarë një mesazh të ndjerë pak ditë pas vdekjes së tij nga një sulm kardiak, duke prekur publikun me fjalët e saj plot dhimbje dhe respekt për kujtimin e bashkëshortit. Në një deklarata e ka dhënë leje që të transmetohen të gjitha këngët dhe videot që Shpati kishte realizuar për festat e fundvitit. Unë, Selvia Kasapi, në nder dhe kujtim të përjetshëm për bashkëshortin tim të dashur Shpat Kasapi, jap lejen që të publikohen dhe të shfaqen të gjitha këngët dhe videot që ai realizoi në xhirimet për festat e fundvitit. Shkroi ajo. Më tej Selvia ka theksuar se këto pamje përfaqësojnë frymën e fundit artistike të Shpatit dhe dritën e talentit të tij, të cilën ajo dëshiron ta mbajë gjallë pavarësisht mungesës së tij fizike. Këto pamje janë fryma e tij e fundit artistike, drita e talentit të tij që dua të vazhdojë dhe të jetojë edhe pse ai nuk është më fizikisht mes nesh. Qofshin këto këngë dhe momente një kujtim i gjallë i shpirtit të tij të mirë dhe i dashurisë që ai la pas, përfundoi ajo.